Karolin Levit do të jetë sekretarja shtypit e shtëpisë bardhë pas vendimit për emërimin e saj nga presidenti i zgjedhur Donald Trump, duke u bërë kështu zëdhënësja më e re e këtij institucioni në historinë e Shteteve të Bashkuara. Këtë e bëri të ditur presidenti i zgjedhur përmes një deklarate, e cila në administratën e parë të Manjatit ishte zëvendës zëdhënëse. Karolin Levit ka bërë një punë fenomenale në fushatën time dhe kam kënaqësinë të njoftoj se ajo do të jetë sekretare e shtypit të shtëpisë së bardhë. Ajo është inteligjente dhe ka dëshmuar të jetë një komunikuese efektive. Unë kam besim se ajo do të bëjë një punë të shkëlqyer nga podiumi dhe do të ndihmojë për të përhapur mesazhin ton, deklaroi Trump. Levit filloi të punojë për shtëpinë e bardhë në administratën e parë të Trumpit, menjëherë pas diplomimit në vitin 2019, fillimisht si shkrimtare presidenciale dhe më vonë si ndihmës sekretare shtypi, sipas faqes së internetit për kandidimin e saj për Kongresin e vitit 2022. Në janarin e këtij viti, Levit iu bashkua ofertës së tretë të Trump për presidencën amerikane, si sekretare e shtypit e fushatës së tij.